Zyrtari ose BE-s i përgjigjet AMT-s të mos procedohet më tej me teatrin. Zyrtari ose BE-s Thomas Greminger është përgjigjur letrës së Aleancës së Mbrojtjes së Teatrit përmes një letre, pasi shpreh keqardhjen për mos prezencën e tij për shkak të një agjende të ngjeshur. Greminger deklaroi se nisur nga zhvillimet e djeshme me lëvizjen e Metës për një ligj të posaçëm për ndërtimin e ndërtesës së re të teatrit kombëtar, të gjitha palët duhet të presin vendimin e gjykatës së lartë para se të vazhdojmë tutje kjo çështje.